Lëvizja socialiste për integrim në Durrës ka protestuar pas ditën e së premtes për para drejtorisë vendore të policisë, kundër gjobës prej 50 milion lek të vjetra ndaj kryetarit të shoqatës Durrësi Autokton, Abdullah Telialisi. Në protest kanë marrë pjesë drejtues të kësaj partie në Durrës dhe disa të rinj e të reja, ndërkohë që ajo është faqur live nëpërmjet rrjeteve sociale. LSI shprehet se është kundër vendosjes së këtyre gjobave. Ndal shtetit policor, ndal gjobave ndaj pensionistëve dhe intelektualëve të Durrësit, ndal gjobave ndaj qytetarisë së Durrësit. Jemi kundër vendosjes së gjobës prej 50 milion lekë të vjetra ndaj kryetarit të shoqatës Durrësi Autokton Abdullah Delialisi. Vetëm sepse organizoi takimin në nderim të figurës së arkeologut të njohur dursak Vangel Toçi. Rilindja qobit intelektualët dhe pensionistët, ndërsa oligarkëve u jepen qindra miliona euro tendera dhe PPP. Krye oligarku Rama dhe shteti policor e antiqytetari rilindjes po i vjen fundi më 25 prill, shkruan LSI në postimin që shoqëron videon. Por sot, ditën e shtunë, drejtoria vendore e policisë Durrës bëri me dije se procedon penalisht dy organizatorët e grumbullimit të personave përpara organit blu. Specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Durrës kanë proceduar penalisht për veprën penale, organizim dhe pjesëmarrje në grumbullime e manifestime të palishme, shtetaset me inicialet EG 38 vjeçë banuese në Tiranë, si dhe shtetaset me inicialet KK 35 vjeçë banuese në Durrës. Këto shtetase në datën 12/02/2021 rreth orës 16 para godinës e drejtorisë vendore të policisë Durrës kanë organizuar një tubim të palishëm, pa lejen e organeve kompetente dhe në kundërshtim me aktin normativ numër 3 të datës 15/08/2020 për marrjen e masave të veçanta administrative gjatë kozgjatjes së periudhës së infeksionit të shkaktuar nga COVID-19, thot policia Durrës.